Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve nderuar zonja dhe zotrinj, ju urojmë mirëseardhje në ABC News, në Byro Politike. Edhe mbrëmja e sotme do të jetë natyrisht e fokusuar tek situata e COVID-19, e koronavirusit, pandemisë botërore që ka izoluar me miliona njerëz në banesat e tyre për shkak të rrezikshmërisë, të përhapjes së shpejt, por edhe të shifrave që sa vijnë dhe rriten nga dita në ditë. Të rritura janë padyshim edhe në vendin tonë, ka shkuar në 259 në total numri të prekurve, 15 është numri i personave që kanë humbur jetë, por padyshim që kemi të shëruar një numër të konsiderueshëm, që është numri 67 dhe që brenda këtyre pak javëve duket një lajm i mirë, një lajm pozitiv. Unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente mjekun infektolog zotin Plum Pipero. Doktor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Juli. Faleminderit që jeni sërish në ABC News. Pyetja e parë natyrshëm është për gjendjen shëndetësore të shtruarve në spitalin infektiv. Unë besoj gjendja shëndetësore e të shtruarve në spitalin infektiv ka dinamit në saj, kemi tashmë të tjerë pacient që besoj do të dalin nesër dhe pas nesër nga spitali si të shëruar, pra të shtohet numërit që është 67 apo 70 tashmë, zdo ditë shtohet numëri e rasve të shëruar, kjo është një lajmë shumë i mirë. Kemi pastaj pacient të tjerë në nivellet të ndryshme, po në ecurit të ndryshme të smundjes, duke konsideruar nga format leta, mesatarisht të rënda dhe të rënda, ma dje do të thosha që 4 prej pacientve janë në situatë kritike pasi janë të intubuar dhe stafet tona mjekësore, ekipi i mjekve, infermierve, reanimatorve të spitalit infektiv, po bënë, do thosha, të pa mundur për të rikëthyre dhe ata një jetë. Zotë Pipero, fakti që kemi vatara të reja të infekcionit, zjerim për shumë si që është rasti i Durrësit, por jo vetëm, do të thotë se kemi shtim në kohë të pritshmërisë për ulljen e ritmit të përhapjes infekcionit ose të ngjitjes, le themit, virusit? Për t'ju thënë të vërtetën, unë personalisht, ose mua personalisht, nuk më shqetëson faktin që te këtu kemi rase sporadike, natyrisht Durrësi nuk i ka rase sporadike, tashmë ka një numër relativisht, do të thosha, të konsiderueshëm, rase është të konfirmuara. Mua kjo më duket një gjë, do të thosha, pozitive në aspektin epidemiologik dhe të gjurmimit të raste. Pra mua më duket që puna e epidemiologëve në përrethe e dirigjuar, do thosha, nga Institutit i Shëndetit Publik, është jashtëzakonisht e mirë. Ky është opinioni im të pakën. Pra, nga ana tjetër, do të thosha që ecuria e kësaj pandemie këtu tek neve, fatmirësisht, dhe kjo besoj vjen falë masave të marra, pavarësisht se ditë e para u dukë si kur qytetarët nuk ishin shumë të bindur për të respektuar masat e marra nga qeveria, kurba ka qenë në një rritje graduale, po jo eksponenciale. Ky besoj se kjo është një gjë pozitive brënda negativitetit të madh që ka kjo lloj pandemie në rang botëror, pse jo edhe këneve, sepse natyrisht kemi dhe jetë humbra që i kushtojnë, apo në kushtojnë shumë. Doktor Pipero, doja të dija dhe besoj se ka interes për ditur edhe gjëndje shëndetësore të profesor Krajës, i cili u këthuje nga pensioni në fakt për të shërbyer dhe është i prekur me korona tashmë. Unë të të doja, doju lutësha, do dhënë, të jemi brënda etikës mjekësore, të mos përmëndim emra, edhe pse profesori është një nga figurat madhore të mjekësirë shqiptare, profesori jonë, shkurtimisht do të thosha që gjendja shëndetësore shumë e mirë, dhe besoj të lëm do më mirë... Lajmin e kanë zjerë ministrja vetë me emrin e profesor Krajës, kështu që besoj kemi drejta përmëndim, dhe i urojmë naturisht që i urojmë shërim sa më të shpejt. Besoj më mirë kuptoni. Absolutisht pa. Ndërkohë, doktor Pipero, duhet ndalemi pak këtu në fakt, ju pyta për profesor Krajon, por janë një numër jo i vogull mjekësh, infermierësh, kry infermierësh të prekur tashmë me COVID-19. E para çfarë dijeni, keni përgjendjen e tyre shëndetësore, një pjesë e tyre dhe janë shëruar plotësisht tashmë. Por është ekipi që për cilin e duhet kemi të gjithë interes dhe kujdes shumë të veçantë, sepse në fundit janë mjekët dhe infermierët, ata që na shërbejnë sidomos në këto ditë vështira. Nuk ka ndodhur vetëm tek ne. Absolutisht. Natyrisht do dëshorim shumë të mos ndodhë tek ne, por jemi të ekspozuar, ndodhë që lodhemi, ndodhë që jemi të pakujdeshëm, ndodhë që personi që shoqëron një njeri të smur, apo personi që vjen
të mos jetë apo të mos ketë respektuar në mënyrën e referimit përmes 127-s, pra të përballemi për një kohë relativisht të gjatë, qoftë gjatë ekzaminimit, qoftë gjatë marrjes anamnezës, qoftë gjatë momentit të vizitës së tij, pra të ekspozohemi. Pra duhet ju them që jo rastësisht mjekët kudo në botë, infermierët gjithashtu, pra personeli shëndetësor kanë qenë midis të infektuarve, madje kanë humbur dhe jetë, ka pasur raste të humbjes së jetës midis tyre. Unë e kam thënë që herët që personeli mjekësor janë herojt e parë dhe ndonjëherë dhe dëshmorët e parë të kësaj pandemie apo të këtyre ngjarjeve apo zhvillimeve. Do dëshiroja që tek ne të mos kishim asnjë të humbur midis personelit shëndetësor, shpresoj fort dhe besoj fort që kështu do të ndodhë, pra nuk do të kemi, por gjithsesi ju thash, edhe ne njerëz jemi, ju kam thënë që në çdo moment të punës apo të aktivitetit ton mund të gabojmë dhe mund të infektohemi. Ndërkohë, mbrëmjen e sot me kryeministri Edi Rama na ka bërë të qartë se po mendohet dhe po shihet një lloj zbutje në ditën e vazhdim të masave shtrënguese. Ndoshta do ketë një lloj çlirimi të lëvizjes së qytetarëve duke parë gjithmonë ecurin. Mendoni se është koha realisht me shifrat që kemi, doktor Pipero? Po, unë gjithnjë kam menduar që kjo javë që jemi do të jetë ndoshta, besoj fort, do jetë maksimumi i mundshëm i rasteve të reja në një ditë, pra me luhatje të vogla, po atë plus minus. Java tjetër do të jetë e qëndrueshme në numra, mendoj unë, dhe kësaj besoj që nga fillimi i javës së dytë apo fundi i saj të prillit, numri i rasteve të reja të filloj të zbresi, pra do të thosha në mënyrë të qëndrueshme, çka do të thosha që dhe në pandemia fillon e zbutet apo fillon dhe kalon në regres edhe në vendin tonë. Natyrisht, çka ju them, i referohem indikatorve, do thosha logjik të epidemive përgjithësi. Shpresoj që dhe kjo pandemia, po kjo virus COVID-19 të respektoj në thojza këto ligje thelbësore apo të rëndësishme të epidemive. Gjithsesi, është një virus dhe një smundje apo një pandemi me shumë të panjohura, askush nuk mund të bëjë parashikime të sakta. Shpresoj të rezultoj kështu si po them, ndërkohë që mendoj fort që në rast se numrat fillojnë të zbresin, edhe qeveria do të besoj do të rishikojë masat, pra do filloj gradualisht të lehtësoj. Gjithsesi, kam një sugjerim që pensionistët dhe të smurët kronik duhet dojë mos të vazhdojnë më gjatë të kufizojnë maksimalisht levizjet, e ndërkohë të njëtin mendim kam edhe për qytetarët shqiptarë të këtyre ditë e fundit nga qeveria, dhe kjo është një mision, do thosha, i mirë pritur dhe i përshëndetur, por ata duhet dojë mos të respektojnë regullat, apo normat, apo urdhën e qeverisë për të vetë karantinuar së paku 2 javë. Është e detyrueshme, shpresoj të na dëgjojnë dhe të na mirë kuptojnë. Ishte e pritshme, doktor Pipero, për ju zgjerimi kaq shumë i hartës në thuajse të gjitha qytetet e vendit me të prekur? Posh. Se momentin e paru duke si kur ishte kufizuar të Durrësi, më pas Durrësi, Tirana, Fieri, më pas, pat një loj kufizivi një javën e parë. Unë e prisja, edhe kam shprehur, e kam thënë, Shqipëria është një vend i hapur, që komunikon me Greqinë, me Italinë, me Maqedoninë, me Kosovën, me Serbinë, me gjithë Europën, pra jemi vend i hapur, çka do të thotë që kudo mund të kishin persona të mundshëm kontakti që vinin nga jashtë, apo shqiptarë që shkonin edhe ktheshin, është një gjë e pashmangshme sikundër po ndodh kudo në vendet tjera të Europës. Doktor Pipero, ju pyeta pak më parë se kur mund të jemi pak më të lehtësuar dhe e morëm shumë saktë përgjigjen tuaj, po kam edhe një pyetje tjetër. Në rast se bota përqarknesh, pra vendet përqarknesh, do të vazhdojnë në situatë të rënduar, a mund të bëjmë në një jetë më të lirë në rast se gjithmonë ja dalim në një kohë më të shpejt brenda vendit tonë, apo duhet në një farë mënyre që të vazhdojmë atë pjesën e kujdesit më shumë nga sa e kemi zakon? Natyrisht, në qoftë se Europa nuk do të jetë e qetë përfundimisht, as Shqipëria nuk do të jetë e qetë përfundimisht, por besoj që në rast se situata këtu ke neve zbutet, do e mos duhet jetë e zbutur dhe në vendet tjera të Europës që
të mos lirojtë të qarkullimi brënda nesh, po të lirojtë të qarkullimi brënda vendeve të tjera të Europës. Pra tashmë, ju e dini, bota është e hapur, Shqipëria është gjithashtu e hapur, dhe do thosha që në këtë situatë nuk mjafton një vend i Europës ta izoloj, apo ta zbus, apo ta do thosha ta mund së mundje, duhet që së gjithë së bashku ta mundim atë në mënyrë që të rikthehet jeta normalisht si më parë. Në këto pipëroj që kënaqësi që ju kisha në lidhje të drejtë për drejtë këtu në ABC News. Faleminderit. Si dhe për mua, faleminderit. Isha me doktor Plum Pipero në lidhje të drejtë për drejtë. Nuk na ka munguar në fakt që kurse ka nisur kjo histori e COVID-19 në vendin ton në informacionin që na jep, por edhe në këshillat. Në fakt mbrëmjen e sot me pyeta më së tepërmi për atë çfarë duhet të presim në javët në vazhdim, sepse tashmë me gjithë informacionin që është marrë dhe merret në përditshmëri, është e qartë se çfarë është ky virus, cilat janë simptomat dhe gjithë mënyrën se si ne të gjithë duhet të kujdesemi në mënyrë që të ndërpresim zinxhirin e infektimit. Pas pak do të kemi një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, do të jetë doktor Erion Dasho, mjek ekspert i shëndetit publik, do ta kemi pas pak, por përpara kësaj do duhet të ndiqnim një moment shumë të shkurtër dhe një vlerësim shumë të shkurtër dhën për profesor Dimitër Krajën, ose Lul Kraja, si kurse e njojnë të gjithë. Ka dalë në pension prej vitesh, i shefi shërbimit të infektiv në vendin tonë. Profesor Kraja u rikthye nga ditët e tij të qeta të pensionit për të shërbyer qytetarëve. Ka një karrierë mbi 48 vite në shërbim të popullit shqiptar, veshur gjithmonë me bluzën e bardhë. Ka qenë njeriu i cili në kohën kur shpërtheu në Berat epidemia e kolerës, ishte i vetmi që arrinte të prekte të sëmurët dhe arriti të shërojë ata pa shkaktuar viktima të mëtejshme me një guxim të jashtëzakonshëm. Dhe këtë e konfirmojnë kolegët e tij. Në momentet që flasim, është prekur nga koronavirusi, natyrisht që duam t'i shprehim mirënjohjen dhe t'i urojmë shërim të shpejtë. Ndjekim një fragment shumë të vogël, shumë të shkurtër. Në momentin e parë, sa u verifikua, u diagnostikua kolera, me njerë ka ardhë grupe ekipesh speciale nga Tirana, nga Qesute, nga spitali infektiv, pedagogë të fakultetit të mjekësisë të infektive në atë kohë, mi di shturisht Dimitër Kraja, ose Lul Kraja që thonë, Dimitër Kraja. A i erdi dhe vendosi një protokoll mjekimi, dhe ishte i vetmi që punon dhe direkt me sëmurin. Bile vendosi dhe këto figonat dhe gjithër. Që që në atë kohë, mbasi u vendosë diagnoza, nuk pati asim loj vdekje, absolutisht. Dhe mbasi kaloj kjo situata një gati dy javë, të gjithë sëmur pasaj u transportua në spitalin infektiv të Beratit. Ishte një mendim i vogël, mirë njohje për profesor Krajën, vlen të shprejmë falenderime për njerës të tilë që janë, nuk janë të rralë në fakt, por pak i njohim, sepse preferojnë gjithmonë të punojnë të përkushtuar, se sa të dalin në media dhe të bëjnë deklarata. Do të kalojmë në lidhjen tonë tjetër me profesor, me doktorin Erion Dasho, ekspert i shëndetit publik, jeton dhe punon në Gjermani në fakt, në këto kotë vështira është në atë dhe. Doktor, përshëndetja. Përshëndetje, mi mbrama. Faleminderit që jeni në Byro Politike. Pyetja e parë është e njëjtë në fakt me një nga pyetjet që i bëra edhe doktor Piperos. Besoni se po funksionojnë masat e marra në vendin tonë dhe se realisht ndoshta do të kemi një shkëputje të infeksionit, pse jo edhe për para vendeve të tjera për qark nesh? Unë mendoj se masat janë duke funksionuar dhe kjo nuk është vetë mendimi im, kjo është një fakt, sepse ne i shohim për masat që ka epidemia në vendet ndryshme të botës, i shohim edhe në vendin tonë,
dhe fakti që kemi një numër të tillë të prekurish, një numër të tillë personash të shtruar në spital dhe një numër të tillë personash që kanë humbur jetën tregon që jemi një vend që e kemi menaxhuar deri tani shumë mirë epidemin dhe se masat janë duke funksionuar. Për sa i takon së hargjmes, unë mendoj se nuk mjaftojnë masat që kemi, sepse epidemia ka treguar se është një epidemi shumë kapriçoze, një epidemi e cila nuk mund të dominohet nga një masë vetme. Të gjithë ekspertët, në të gjithë forumet ndërkombëtare, në të gjithë publikimet, kanë përsëritur shumë herë se një masë ose një grup masash të vetme nuk mjaftojnë për të kontrolluar epidemin. Edhe kur arrin ta kontrollojnë dhe duket sikur ti e ke vënë në kontroll, në momentin që ti lëshon masat që ke patur, i liron ato masa, epidemia ka tendencën përsëri të shfaqë ato piket e saj të rrezikshme dhe të përhapet në mënyrë të rrezikshme. Që do të thotë sipas jush, doktor, duhet vazhdojmë me të njëjtat masa shtrënguese sikurse deri më tani? Dhe jo, pyetja është për sa? Unë thash të kundërtën, unë thash që nuk mjaftojnë vetëm masa shtrënguese. A duhet më shumë se kaq? Masa shtrënguese, jo, ka masa të tjera, ato që unë kam quajtur në disa prononcime, i kam quajtur masa inteligjente. Pra, masat inteligjente nuk kuptojmë që ne nuk adresojmë dhe nuk vendosim të gjithë popullatën në një, le të themi, në një kuti dhe, ose në një fes, por grupet të caktuar popullate kemi qëndrime të ndryshme. Madje dhe duhet duke, pra, si që thash, masat inteligjente nuk kuptojnë që duhet të kemi një sistem kontroli i cili në kohë reale na tregon se si është duke ecur faktikisht epidemia. Masat që deri tani janë masa jo farmaceutike quaj, masa restriktive që kanë të bëjnë me mbylljen e shkollave, kufizimin e aktivitetit prodhues, kufizimin e lëvizjeve të popullatës, i cili filloi sa vjen e bëhet më i ashpër, këto masa duhet të patjetër të pasohen nga ato masa të cilat gjithë bota i ka zbatuar tashmë, siç është testimi, vendet të caktuara të botës janë duke aplikuar testimin, disa prej tyre dhe testimin masiv të popullatës. Atëherë bijem dakord për këtë që do duhet tashmë të filloj testimi në mënyrë masive tek ne dhe jo vetëm me njerëz që paraqesin simptoma të qarta, ose jo vetëm për kontaktet e ngushta të njëjtë prekuri? Për specifikat që ka vendi ynë, që është një vend që nuk ka burime që ka për shembull Gjermania apo Korea e Jugut apo Tajvani apo Hong Kongu, ne jemi një vend që quhet vend me të ardhurat të mesme dhe vendet si Shqipëria nuk e kanë luksin të bëjnë testime masive. Por ama, vende si Shqipëria po ashtu nuk e kanë dhe luksin që ta mbajnë popullatën brenda për muaj të tërë dhe të paralizojnë aktivitetin prodhues. Pra ne duhet të jemi të mesme, të bëjmë depistimin apo të bëjmë testimin e fokusuar. Pra testim aty ku ka nevojë. Ndoshta mund të më shpjegoni ti pak më i qartë për qytetarët, çfarë do të kuptojnë qytetarët kur thoni testim aty ku ka nevojë? Pra më do të thoja këtë gjë, që ka ardhur koha që ne të vendosim një sistem surveillance, një sistem depistimi, që i quhet sistem depistimi epidemiologjik, i cili të na tregojë në kohë reale se ku janë duke ndodhur problemet. Jo thjesht të testojmë aty ku nuk ka nevojë dhe të testojmë masivisht, por të testojmë aty ku kemi një vatër, aty ku kemi probleme më të mëdha. Dhe pikërisht aty të jemi në gjendje të testojmë të gjithë grupin e personave të kontaktit të personit që mund të jetë infektuar, ose pasi një vatër ka kaluar sëmundjen, të aplikojmë testin e antitrupave, që janë teste shumë të lirë në çmim dhe të krijojmë mundësinë që të vlerësosh të gjithë personat që kanë kaluar infeksionin. Dikush mund të thotë pse duhet të testojmë personat që kanë kaluar infeksionin. Anglia për shembull po teston të gjithë. Dhe ai mjek që ka kaluar infeksionin tregon që mund të punojë lirisht duke patur masa mbrojtje të zakonshme, sepse përvoja e deritanishme me aq sa dim tregon që personi që e ka kaluar një infeksionin nuk riinfektohet. Pra ata mjek
që edhe shqiptar ka shumë mjek të cilët e kanë kaluar infeksionin, këta nuk infektohen së dyti. Pra këta punojnë në mënyrë më në kontakt më të drejtë për drejtë me pacientin, kur të mjek në kuptoj personel mjekësor, mjek, infermier dhe gjithë personelin tjetër mjekësor, dhe i kryon mundësi këti personeli që të marri pjesë dhe të jetë në valën e parë aty ku është edhe rreziku për infektim më i madh. E dyta, personeli i pikave të shitjes. Pra në qoftë se një vajzë e re shitse, e cila e ka kaluar infeksionin dhe pa e ditur fare që e ka patur, sepse e dim të gjithë që gati 80% e personave nuk shfaqin asnjë shenjë pasi infektohen. Pra në qoftë se një vajzë e cila punon shitës diku, ose një djalë që punon shitës diku në një njësi tregtimi dhe ka kaluar infeksionin, atëre ky person mund të motivohet që të qëndrojë edhe të shërbejë edhe për një kohë të gjatë, të shërbejë ndoshta edhe pa masa mbrojtëse, sepse ky person nuk infektohet dhe nuk përbën rrezik infektimi për të tjerët mbi të gjitha në qoftë se ka arritur që ta kalojë pra infektimin. Pra po pyetja, doktor, pyetja në këtë rast është, a jemi ne të sigurt 100% që një person që e ka kaluar infektimin nuk i rikthehet sërish? Sepse flitet që ka patur raste. Unë e kam thënë dhe në televizionin tuaj më duket para njave, se në këtë situatë ku jemi, çdo ekspert mund të turpërohet fare lehtë, pasi çdo ditë bulojnë gjëra të reja. Të gjithë jemi të ndërgjeshëm që ka her pasere edhe organizata te për serioze ka ndryshuar qëndrim. Dhe jo sepse janë të paaft, ose jo sepse ekspertët që këshillojnë ata janë të paaft, por sepse vazhdojnë të mësojnë çdo ditë gjëra të reja rreth infeksionit COVID-19. Pra, ka pat në fillim u mendua se të gjitha ata persona që e kalonin një herë infeksionin nuk rinfektoheshin, pastaj u zbuluan disa raste që u rinfektuan fillimisht në Wuhan, më vonë dhe në Japoni, por tashmë thuhet se me një, dhe kur flasim, nuk flasim për raste të veçantë, sepse jemi 850.000 persona që janë infektuar deri më sot dhe 200.000 të shëruar. Pra tani flasim me statistika që janë shumë të besueshme. Mendohet se në përgjithësi virusi SARS-CoV-2 lë një imunitet që varion nga 1 deri në 3 vjet, por këto janë kuptohet shifra akoma vlerësime, sepse të sëmurët më të vjetër në thonjza që ne kemi janë 3 muajsh akoma. Kështu që mendohet se imuniteti në pjesën më të madhe të personave zgjat nga 1 deri në 3 vjet dhe të mbron relativisht arsyeshëm nga një rinfektim. Por, e thash edhe më përpara, duke qenë se ky është një virus i ri, ky virus i ri akoma nuk dihet se sa e ka aftësin për të ndryshuar, atë që ne e quajmë aftësin për të krijuar mutacione, që disa viruse e kanë shumë të lartë, si që është virus i gripit, prandaj dhe ne sëmuremi shumë herë gjatë jetës tonë nga gripi, por ka disa viruse që e kanë shumë të ullët, si që ka qenë virus i lis njëre një ko, dhe prandaj ky virus u arrit të zhdukej, sepse ky virus nuk e kishte aftësin për të ndryshuar dhe për të krijuar mutacione. Kështu që me atë vaksin që u prodhuan ndaj virusit lis, ai u zhduk nga qarkullimi. Dhe mund të kemi shpresë dhe në këtë rast se do të ndodhë kështu pavarësisht se ky është konsideruar një virus më i fort, më rezistent dhe më dinak. Tani, këto janë terma pak kuptohet, edhe terma mediatik. Jo, i thonë doktorët, nuk i themi në fakt, mjekët po i konsiderojnë kështu. Një doktorët dinak ne kemi thënë për dhelë për nëzakonisht, dhelë pra është një qenje shumë me zhvilluar se virusi, është gjitar, kurse virusi është një... Nëjse, është përdorur në kuptimin që jepte simptomat ndryshme për hapej në mënyrë jo fort të qartë, se do mos në momentet e para nuk dje akoma qartë rezistenca dhe ku rezistonte më shumë në momentet e para, ndaj dhe është përdorur një termi tjilë. Me gjitha të fakti që nuk pëson ndryshime genetike shumë të shpejta, shumë të shpeshta dhe të shpejta, ose të forta, do të thot që mund të kemi një moment që vërtet do të ampostim përfundimisht, sepse ka zëra ose ka dyshime ekspertës që thonë që mund të kaloj gjatë verës dhe të rikthehet sërish në vjeshtë. Absolutisht, shiko, një virus, populata, e pare njërë duhet kuptuar që ky virus për herë të parë me aqë sa dim, hyrë në populata njërzore.
dhe janë rastet e gjithë popullata njerëzore ishte e pambrojtur nga ky virus. Nuk është i gripi që vjen çdo vit dhe në një farë mënyre edhe kur ndryshon virusi nga tjetri, përsëri ka një farë rezistencë organizmi njeriu ndaj virusit gripit, ndonse kur pëson ndryshime shumë të mdhaja ose mutacione shumë të thella, virusi gripit ardhë ne kaloj më rënd një epidemi në krasi me tjetrën. Në rastin e virusit SARS-CoV-2 duhet kuptuar që janë zbuluar tashmë disa mutacione, pra nuk është vetëm një virus, por ka disa forma ky virus, dhe është parë që ka një aftësi për të ndryshuar. Por kjo aftësi nuk është e tillë, mendohet, se do të ndryshoj. Por e thash edhe një herë, këtu nuk ka sentenca që unë po them këtë gjë sot, por jam i bindur që pas një jave, dy javësh mund të zbulohet diçka komplet e re, pasi është një problem tremujor për shkencën, dhe për mjekësin, dhe zbulohen çdo ditë gjëra që kundërshtojnë ato që janë ditur pa që janë mësuar pak më parë. Sot unë po lexoja një raport shumë prestigjioz nga Instituti Robert Koch, i cili thoshte se kanë vënë në dyshim disa nga ato mendimet themelore që u mendua në fillim. Po them edhe një herë, kjo nuk duhet marrë si nuk është se e kanë rëzuar, po i kanë vënë në dyshim. Duke ata për shkakun shkuan dhe bën atë tamponin e famshëm që merret tek hunda ose tek gryka, ata këtë tampon e aplikuan tek mjedisi ku jetonin personat e prekur nga COVID-19. Dhe zbuluan se në mjedis nuk ishte viruse që të ishin të aftë të shkaktonin sëmundje. Çfarë do të thotë kjo? Kjo mund të thotë që nëse vërtetohet kjo hipotezë, që sapo ka dalë sot ose dje, mund të mendohet se roli i objekteve pa jetë ose i objekteve të treta në transmetim është shumë i vogël nga ai sa mendoi më parë. Po e them edhe kjo që prova e aerosolit tregoi të kundërtën apo jo? Aerosoli është tjetër gjë, aerosoli. Prova që ata e bën, po. Sa ishte prova e parë që bën për ajrin? Po, në fillim ja shikoni edhe ju vetëm, më vjen shumë keq që ju të medias tani jeni bërë po thoj se ju jeni doktor. I kemi mësuar gjitha. Dua se ishin vetëm spërklat ato që e transmetonin. Pastaj u zbulua se ishte dhe aerozoli, pra spërkat e vogla të cilat notonin në ajër dhe qëndronin deri për disa orë. Pastaj u mendua se në shumë objekte virusi qëndronte me orë ose me ditë të tëra. Dhe kjo është informacioni fundit që ne kemi, pra në qofë se bje në hekur kaqor, në qofë se bje në bakër kaqor, në plastik kaq dit, dhe në roba kaq dit. Pra kjo është informacioni që ne na vinte nga Kina, që përsëri ishin studime të tipit të observimit. Sot Robert Koch thot ndryshe, ata shkuan, morën mas, morën tampon në të gjithë mjedisin ku jetonin personat infektuar nga SARS-CoV-2 dhe nuk zbuluan pranit të virusit. Pra do të thot që në këtë situatë, të gjithë ne që flasim, pavarësisht se sa mirë të informuar jemi, pavarësisht se sa burime konsultojmë, pavarësisht se sa në çfarë rrjetesh marrim pjesë dhe me kë konsultohemi dhe me kë ndajmë mendime, por mendimi shkencor është duke u zhvilluar aq shpejt saqë të dhënat dhe njohuritë ndryshojnë me orë dhe jo me ditë. Pra unë do të thoja që të gjithë ata që bëjnë parashikime, të gjithë ata që thonë do ndodhi kjo ose ai skenar, të gjithë këto kanë një marsh gabimi që edhe në viruse dhe në epidemi që janë prej qindra apo mijëra vjetësh në shoqërinë njerëzore, shpeshherë nuk materializohen. Jo më për një virus i cili është i panjohur, për një virus tremujor, pra këtu në rastin më të mirë ne mund të bëjmë disa parashikime duke parë se çfarë ka ndodhur në vendet të tjera, por edhe këto parashikime nuk janë 100% të aplikueshme në vendin tonë. Sepse, çfarë ndodh në Gjermani, aty ku unë jetoj dhe punoj, dhe aty ku të moshuarit dhe të rinjt janë të ndarë si me fikë, pra aty nuk gjenë familje me përjashtim të familjeve me origjin nga emigrantë turko-gjermane, se familje turko-gjermane, por nuk gjenë familje gjermane po thuajse që të banojnë të moshuarit dhe të rinjt në një apartament, në një banes. Dhe kjo çfarë bën? Kjo i mbron të moshuarit në situatën e COVID-19-ës. Ndërsa në Shqipëri ne kemi akoma traditën e familjeve të mdhaja, sidomos në zonat rurale, ku prindrit e moshuar dhe të rinj dhe fëmijët banojnë në një banes.
Kjo fatkeqësisht i vendos të moshuarit në kushte rreziku, sepse dhe në qoftë se ashtu sikurse shumë drejt është marrë masa që të moshuarve i është ndaluar dalja në rrugë, por nuk i ndalohet dot të riu që banon me të moshuarin në një apartament. Pjesës tjetër familjes, domethënë. Po. Dhe isha duke folur me një mikun tim, me një shokun tim të fëminis, i cili prindërve të vetë u tha, ai ka dy shtëpi fatmirësisht, dhe i tha prindërve do shkoni të banonit e shtëpia tjetër. Prindrit u mërzitën. Pastaj, ai më tha që kur ke filluar ti, doktor, të vendosë status e dhe të thua që të moshuari dhe të rinë duhet të ndajen, më pajtove prapë me prindrit, sepse më besuan që e kam për të mirën e tyre dhe nuk i të bova nga shtëpia. E shartë. Pra, në Shqipëri ne kemi familjet e mdhaja të cilat në kuadrin e epidemis, unë bile para disa ditë shoha idenë që shumë nga këto familje që kanë dy shtëpi, ose familjet që kanë ardhur nga zonat rurale në Tiranë, në Durrës, apo në qendrat në metropole, kanë mundësi që ndoshta të moshuarit, në qoftë se i kanë kushtet e banesës në vendet nga kanë ardhur të origjinës, t'i çojnë dhe t'jetojnë atje derisa të kaloj periudha e epidemisë. Derisa të kaloj situata. Tani nuk lëvizin dot më, gjithsesi duhet ta kishim bërë më herët, përpara se të mbyllej qarkullimi. Se po të merret një, në qoftë se kjo do të aplikohet si një politikë që unë ja rekomandoj shumë Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, që ta ndëmarrë një politikë të tillë, sepse është një masë që është provuar në Gjermani, në Suedi, në vendet nordike, ku kandarje të gjenë... Doktor, vlem vetëm për një pjesë të populatës. Nuk mund të kenë të gjithë dy shtëpi ose mundësi që t'i çojmë prindrit të jetojnë diku gjatë. Është e pamundur për një pjesë mirë të popullatës që jetojnë apartamente fare të vogla. Nuk jam dakord. Neve don pavarësisht se e dim që ne kemi një pjesë të madhe të popullatës që ka kushte jo të mira dhe ka është e prekur dhe nga varfëria dhe të dhënat janë të tilla dhe prandaj jemi nuk po flas tani se ne jemi një vend si Gjermania apo si që ka shtëpi pushimi, shtëpi në mal, shtëpi në detë dhe shtëpi në qytet, por të gjithë ne jemi të ndërgjeshëm që ka një numër goxha të madh të popullatës shqiptare që kanë një ose dy shtëpi. Dhe aq njerëz sa ti arrin nuk është kaq i madh, doktor, është një numër shumë minimal ai që kanë nga 2 apo 3 shtëpi në vendin tonë. Ma besoni këtë. Faktën vetëm bregdeti nga Durrësi deri në këto zonën e Kavajës, vetëm këtu fliten që janë 40-50 mijë apartamente banimi. Po, mund ketë persona që kanë nga 4 nga 5 aty, kështu që prandaj po them që nuk është situata kaq. Mund të flas me shifra, nuk flas me hamendje tashmë. Ne kemi një popullat me mosh mbi 65 vjet, që është 400 mijë persona. Pra, në qoftë se ne do të shpallnim këtë parafrim dhe në bregdet llogaritën që kemi të paktën 50 dhe në 60 mijë njësi banimi, ne mund të, duke menduar dy të moshuar për shtëpi, ne kemi mundësi që 1/3 e popullatës tonë të moshuar ta kalojmë vetëm në bregdet. Pra, në qoftë se kemi... Nëse, është një diskutim i paralizushëm, nuk e di se si mund të bëjë ministri, ndoshta e realizon, po di që një pjesë atyre banesave në bregdet janë të dëmtuara nga tërmeti, se patëm dhe një goditje tjetër në përpare se të na vinte koronavirusi në vend, kështu që është pak... Me gjitha të është një mundësi, është një propozim, pse jo. Doktor Dasho, ju falenderoj. Faleminderit për këtë lidhja. Faleminderit. Nuk funksionojnë gjerat, ne kemi në dorë dhe do kuptohet që në qofë se rrim dhe nuk bëjmë asnjë veprim, gjerat nuk do funksionojnë. Por në qofë se do të duam që të marim masa dhe në qofë se do duam që të marim masa të cilat bota i ka marrë dhe kanë dhënë rezultat, ne duhet jemi pikërisht në këtë drejtim. Dhe masat, mesazhi im dhe ajo që unë kam kohë që them dhe flas është, masat nuk duhet të jenë vetëm masa kufizuese dhe masa restriktive. E kuptoj. Masat duhet të jenë masa inteligjente të orientuara nga ajo se si bota i ka aplikuar dhe se si bota ka patur sukses. Faleminderit doktor Dasho, faleminderit për këtë lidhje, faleminderit për këtë intervistë. Isha me doktor Erion Dashën, është ekspert i shëndetit publik, ne do të ndalemi në një hapësirë publicitare e më pas do të jemi në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio pas kësaj hapësire publicitare, është koha të lidhemi
me një tjetër mjek të njohur shqiptar, këtë herë në Hungari, është doktor Erand Llanaj, është epidemiolog. Në fakt është edhe studiues, po merr edhe po studiojnë pikërisht koronavirusin apo COVID-19, që është sëmundja. Doktor Llanaj, përshëndetje. Përshëndetje Juli, dhe doja thjesht të bëja një saktësim shumë të vogël. Se këto terma tuaj nuk i njohim dhe kaq mirë. Po, un nuk jam mjek, jam epidemiolog dhe punoj në fushën e gjenomikës dhe nutrigenomikës në një institut kërkimor në Universitetin e Debrecenit, i cila punon për llogaritë të Akademisë së Shkencave në Hungari. Dhe jemi duke bërë studime epidemiologjike për COVID-19. Dhe në kuadër të këtyre studimeve që tanisim që këtu, cilat janë ato që mund të konsiderohen të reja dhe që ne mund të shohim me shpresën që do të na zgjidhin këtë situatë? Të reja, ka studime të shumta të reja, por duhet të kuptoni që studimet janë për dy audienca, një për publikun dhe një për personelin shëndetësor. Nga ana e personelit shëndetësor, ajo që duhet të dinë është që përqindja limfocitare në gjak në momentin e shfaqjes së simptomave dhe disa ditë pas shfaqjes së simptomave, diku te një javë, përcakton sakt kursin e sëmundjes dhe njëkohësisht të dhënat epidemiologjike tregojnë që kjo mund të parashikoj ecurin e pacientit, duke bërë të mundur që në këtë situatë ku mjekët dhe infermierët nuk kanë kohë që të triazhojnë pacientët, mund t'i referojnë këti ekuacioni prediktiv që përcakton sakse duke shmangur efektet e mbi ose nën trajtimit të pacientit. Dhe kjo do t'ishte rruga me shpejt për momentet e emergjensës cilat po kalojmë të gjithë normalisht me këtë situatë, pse ta kom personelit mjekësor. Ndërkohë ajo që duhet të dim ne, zoti Llanaj, në mënyrë më të thjeshtuar, lidhur me këtë virus që ne e kanë përshkruar me epitetet më të ndryshme dhe që po konsiderohet madje më i rrezikshëm, më i fort, më rezistent, më i çuditshëm deri diku edhe se shumë epidemi apo pandemi të rënda që ka kaluar njerëzimi. Në fakt, si është e vërteta? E vërteta, tani shkenca nuk as fillon as mbaron me mua, po unë mund t'ju them... Pra atë që dini nga kërkimet flasim dhe nga gjithë informacioni që merrni dhe lexoni. Ne jemi duke përmbledhur evidenca, kemi bërë dhe një ekip dhe një platformë në Shqipëri ku shpërndajmë Ministrisë, Institutit të Shëndetit Publik dhe personelit, por gjithashtu jemi duke bërë një studim me një studiues tjetër shqiptar, të cilat nuk dua që të tregoj të dhënat pasi procesi i gjërave të reja kalon përmes një peer review, pra që duhet ta rishikoj njërë komuniteti shkencor, pastaj do arri që të them në qoftë se me siguri kemi gjetur diçka. Po për momentin dua t'ju them që ka dalë, është bërë një studim nga MIT-a, që ka friksuar një fraksion të publikut, se tregojnë që spërklat mund të hapen deri në 8 metra, gjatë një momentumi që fiton reja gazore e të të shtiturit ose kollës, dhe kjo thjesht nuk është se përbën një problem pasi mundet të vjet një mask, nuk ka rëndësi se qa mask edhe mund të bëni vetë se është dhe gjë bukur tani që janë në karantin, një mask në mënyrë jo se spërkla do përhapen aty, po mendoni si kur të ishit ju ai personit të cilët do të shtinit dhe mendoni që dhe ishit në anën tjetër duke u infektuar, pra vetëm për të mbrojtur. Në e kuptoj, dhe kjo duhet sqaruar pavarësi se është thënë shumë herë, maskat janë për të mbrojtur të tjerët. Për të mbrojtur të tjerët, po njëkohësisht kuptoni që ata të tjerët mund të jeni dhe ju. Po pra, pikërisht kjo. Pikërisht kjo, prandaj vlen të theksohet. Megjithatë, kjo e re e fundit, e bën pak më të rrezikshme situatën e përhapjes? Kjo e re e fundit dhe prap, ndonëse nuk do doja që të nxjerrë rezultatet e studimit, po mund t'ju them vetëm një pjesë shumë të vogël dhe t'ju them që duhet ende të kalojnë në filtrat e shkencëtarve, sepse ky është procesi në të cilin ne publikojmë gjëra të reja, dhe ajo që shihet është që në nivel popullate, kërë ajustojmë rritjen, shikohet që ka filluar një rënje shume leht në nivel popullate, mirë po kjo rënje nuk përkthehet në... është hipotezë ende dhe duhet rishikuar, nuk përkthehet nga testimet, që do të thotë që në qoftë se shikojmë masat dhe testimet, masat janë ato të cilat kanë bërë ulljen
Se kur heqim masat nga simulimet dhe mund të bëjmë më shumë testime, nuk është se testime ndihmojnë në uljen e infeksiozitetit, po ndihmojnë masat. Testimet thjesht bëjnë më shumë testime dhe do identifikosh po kur infektojnë shumë individ. Por ama testimet bëjnë konstatimin apo shifrat e sakta? Konstatimin në momentin që jemi në karantinë dhe që kemi bërë lockdown, pra mbyllje në këtë formë. Që do të thotë ai testimi që pasaj nxjerrë nëse e ke kaluar apo jo, do ishte kjo me udhës të bëjë mendoni? Ai testimi gjakut që ka filluar të aplikohet edhe në Shqipëri, jo për pacientët, po për personelet mjekësore po. Po aplikohen shumë se po mendohet, domethënë vaksina është pak larg dhe duhet të jetë larg që të jetë e sigurt. Dhe po mendohet që të ketë terapi ose lehtësuese ose kuruse dhe ka disa terapi dhe vaksina e BCG-s e tuberkulozit që po provohet pikërisht për këtë pjesë, pasi mendohet që duke qenë se fëmijët vaksinohen që në fëmijëri, që në foshnjëri të posalindur, qoftë edhe në Shqipëri me këtë vaksinë, e cila ndihmon në kalimin jo vetëm të tuberkulozit, po ndikon edhe ka dhe efekte jo specifike, pra që mund të ndihmojë nga infeksionet të tjera. Okay. Jo bakteriale. Tu mund të më sqaroni pak të pikën sepse është mbushur rrjeti në Shqipëri me foto të vaksinës së tuberkulozit që mantuja i thoshim njëherë një kohë për atë shenjën që linte në sup. Linte një shenjë. Shenjën në sup që e kemi të gjithë normalisht, mantuja e quaj dhe është mbushur rrjeti duke shkruar ne jemi të shpëtuar sepse ne kemi bërë të gjithë këtë vaksinën. Ta sqarojmë pak të çështjen e vaksinave tuberkulozit, malarisë dhe të tjerave. Tani vetëm kemi bërë vërtet në të gjitha. Shiko, dua të them vetëm një gjë që unë e kuptoj që rrjetet sociale i bëjnë reporter, gazetar dhe korrespondent të shumë lajmeve, por lajmi është për ato që ndodh, jo për ato që nuk ndodh. Dhe ajo që ajo që nuk ndodh është që nuk po ndodh se po vërtetohet që kjo vaksinë është efektive, pasi duhet ta testojmë dhe janë 4 grupe që po e testojnë në këto momente dhe jo të njerëzit, pasi njerëzit nuk kanë kohë të informohen në këto, po e bëjnë tek personeli shëndetësor. Është Instituti Max Planckut në Gjermani, është Universiteti Exeterit, një universitet në Danimarkë dhe Universiteti Melbourneit në Australi, të cilët po vaksinojnë, kanë ftuar rreth 4000 punonjës shëndetësor, pasi vaksina është treguar efektive për infeksione sekondare tek fëmijët, por ne nuk e dim tek të rriturit, se si do funksionojë. Ndryshon çdo gjë. Sa tek sa njerëz duhet të testohet në fakt që të kjetë siguria në një përqindje të madhe që mund të funksionoj. Se më përmendët 4000, ndaj dhe ju pyes për këtë. Juli, ideja është në këto situata, ne nevojitet më shumë metoda kërkimore, se sa numri, pra në qo se e bën me një metod shumë të mirë, gjë që nuk është e mundur në këto momente, pasi si që e theve vetë e latë shënjën, dhe në qo se do bëj një studim, do të bëj me verbërit e një fish, pra që nuk do të dinte për personi me kohë infektua dhe të krasoj me diçka tjetër standarte. Mirë, po kjo nuk bëj se të lëshënjë dhe ata janë mjek, e kanë informacionin, e din se qëfar është ajo. Por, po bëhet në mënyrë masive, pra, në qo se nuk bëjmë dot metodën në rrisim numra. E qartë. Ndërko, ka një sër studime që po bëhen, ka një sër terapish që po provohen në Francë, në Itali, në Gjermani, në Kinë, në Japoni. Klorokina duke se është baza gjithave, sepse ajo përmëndet e kombinuar me disa medikamente të tjera. Për këto lloj terapish të cilat po provohen, dhe për cilat thuen se kanë dhënë rezultate të mira deri më tani. Madje u lexova edhe një lajm për Zelenskin në Amerikë që kishte arritur të shëronte nuk e di se sa, shumë njerëz. Nuk e di se sa e vërtetë është. Pyetja është, a janë terapi që mund të thuhet se kanë çuar drejt shërimit në një pjesë të tyre apo drejt lehtësimit që ju përmendët pak më parë, pra përmirësimit? Se është ka ndryshim dhe kjo apo jo? Po. Atëre kur bëhet fjalë për vaksinat që po diskutohet tani në afat shkurtër, po diskutohet për vaksina, le ta themi, mitiguese, ose në Shqip do ishte që ulin efektet negative ose atë përgjigjen e rënd imunitare që trupi i bën, dhe mendohet që të paktën të kemi një kalim të lehtë të kësaj maratonës që po bëjmë, dhe në këtë kalim të lehtë të mos humbasim, gjithashtu të ulim kapacitetet e sistemit shëndetësor duke humbur mjek, duke u infektuar mjekët, infermierët, epidemiologët, infektojnë dhe ulet kapaciteti. E qartë. Dhe një pyetje të fundit, Zoti Llano,
Lanaj. Lanaj, ndjes. Sepse është një pyetje që praktikisht po ua bëj të gjithëve, sepse njerëzit janë shumë të interesuar të dinë kur mund të marrë fund e gjitha kjo, kur do kemi medikamentet, kur do kemi vaksinat, por që të gjitha këto i lidhin me këtë kur do marrë fund, kur do shpëtojmë nga kjo. Sepse është krijuar një situatë edhe në Shqipëri që duket gati irreale ajo që përndosh, përveç shifrave që ne dëgjojmë në përditshmëri, po duket gati irreale. E kuptoj dhe nuk është vetëm se ky është shqetësim vetëm në Shqipëri, ky është shqetësim këtu në Ungari, ky është shqetësim në vende të tjera me kolege dhe me të njohur që flas, pra gjithë njerëzimi është në një sfidë për momentin, por dua që thjesht të sjell nga pikpamja njerëzore në perspektivë që ne jetojmë në atë periudhë të historisë së njerëzimit që ka pas më shumë paqe krahasuar me çdo periudhë tjetër, më shumë shkencëtar se çdo periudhë tjetër, më shumë njerëz të mirë arsimuar dhe po bëhet një lloj bashkëpunimi që ne ja me kore kol po marrim informacionet, po punojmë, po bëhen peer review, pra këto rishikimet e literaturës në kore kort që bëhen për 3 muaj, bëhen për 2 ditë dhe në të njëjtën kohë në çdo laborator i shikon njerëz që kanë idera dhe duan që të punojnë. Pra, ka një lloj motivimi në komunitetin shkencor pasi ne vazhdojmë punojmë. Domethënë jemi ai segmenti popullsisë që skandaluar punën ende, por kjo do të thotë që e shumë prej nesh, për shembull, biologët ose ata që punojnë në biologji molekulare në momentin që kanë një gjetje të re dhe mendojnë që shikoj gjeta diçka të re tek qelizat në pjatën e Petrit dhe besoj javës tjetër e fillojnë prodhimin. Kuptoni që këto ne nuk kemi pjatër Petri. Ne jemi organizëm kompleks dhe disa gjëra që funksionojnë tek pjatra e Petrit të dishit apo tek kavjet apo tek njerëzit përkthehen maksimumi në masën 5%. Edhe unë kur fillova kërkimet isha entuziast, gjatë diçka dhe thosha mirë, po kur e kalon tek njerëzit ose te organizma kompleks nuk funksionojnë të gjitha. Pra, një projekcion i si ta them unë i ngurt, do ishte diku që duhet të kuptohet më mirë, nuk dua ta them se duhet që ta publikojmë studimin, do ketë disa ulje ngritje. Pra, kjo është vala e parë, do ketë një ulje të valës dhe besoj dhe masa do lehtësohen, mirë po do shikojnë që do rriten raste dhe masa do fillojnë përsëri të shtrëngohen, parashikimi im. Ndërkohë që do ketë një valë dhe valët do jenë ato kurba do jenë duke u zvogëluar dhe duke ardhur drejt një fundi. Mirë po, kjo nuk na tregon ne rrezikshmëri për virusin, pra që ne nuk do ta fitojmë, do bëhet katastrofë. Ajo që na tregon ne është që duhet të kemi kujdes, një, dhe duhet të mendojmë mirë, pasi vendet më të suksesshme si Korea, Singapori, u prekën në rënd nga SARS-i në 2003-in, gjë që ne nuk e përjetuam dhe e zhvilluan për dekada të tëra sistemin aktual që kanë të përgjigjes ndaj epidemisë. Pra nuk është se u bëna një dite. Që do të thotë kishin një lloj imuniteti, nuk ishte thjesht çështja e masave që u morën. Po, dhe këtu dua të them dhe një gjë kështu shumë personale që ne kemi sistemin e survejancës së sëmundjeve infektive në Shqipëri të ngritur nga profesor doktor Eduard Kakariqi dhe nga shumë profesor shumë të mirë aty në Shqipëri, pra kemi situata aktuale tregon që ne kemi epidemiolog të mirë, janë të pakët, por kjo tregon që ne duhet të investojmë më shumë në të ardhmen pasi të sheshohet kurba, se duhet të adaptohet jo tani në gjuhë, të sheshohet kurba. Qartë. Mirë, zoti Lanaj, edhe një pyetje të fundit fare që ta mbyll, meqense për Hungarinë dim pak në fakt se çfarë ndodh, sepse fokusi ka qenë shumë i madh tek Italia, tek Spanja, tek Kina, fillimisht vendet që janë në kolaps total, mund thuhet, me qindra të vdekur çdo ditë. Si është situata në Hungari dhe si po veprohet me masat atje? Në Hungari nuk jeni kufizuar tërësisht apo jo? Në Hungari kufizimi është bërë me grup mosha, që do të thotë që në fasha orare është të caktuara, në mëngjes veçanërisht deri në orën 12 dhe rrim të tërë në radhë në supermarket presim sa të mbaroj në distancë, normalisht se këtu nuk ka nevojë për polici aq të rrept. Aty ka, besoj unë, e di që është e tmerrshme ta them, po kjo është e vërteta. Dhe këtu presim orarin që të kalojnë mosha mbi 65 vjeç, pastaj futemi ne duke mbajtur distancë nga njëri tjetri, po shumë distancë dhe shumë pak veta. Dhe jam jashtëzakonisht shumë pak veta, sepse janë mbyllur të gjitha këto lokale, bare që bëjnë atë akumulimin e njerëzve në masë ose që i mbyllin brenda. Dhe shikon ato lokalet me avuj nga jashtë, thuaj që është 100% burim transmetimi. E qartë. Mirë, zoti Lana, ju falenderoj. Faleminderit për këtë intervistë. Do të kemi mundësi ditën e vazhdim të lidhemi sërish, ndoshta edhe më gjatë
dhe sidomos po patëm të reja, shumë e rëndësishme, mezi po presin. Shpresoj dhe unë të kem ndihmuar sa do pak në atë kuptueshmërinë të publiku me këto njohurit e mia. Faleminderit, faleminderit. Gjithë mirat. Mirë isha me Rand Lanaj, drejtpërdrejti nga Hungaria, ndërkohë që ne do të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe më pas do të shkojmë në Itali tek një tjetër mjek i njohur shqiptar, Elson Gjoni. Jemi rikëtuar tashmë në studio, është koha të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë këtër me doktorin Elson Gjoni në Itali. Përshëndetje, doktor Gjoni. Përshëndetje, përshëndetje. Faleminderit që jeni sërish me ne këtu në ABC News. Ajo që farë përndodhë në Itali duke një paqëndrueshmëri totale e shifrave. Është për të keqardhur që po i quajmë shifra, por detyrimisht, si pas statistikave duhet të ishojmë. Duket se ka një ulljet të numrit viktimave në 24 orë dhe fundit, por nga ana tjetër ka një rritje të numrit të të prekurve të rinj me COVID-19. Qëfar për ndosë një moment kur masat, si kurse në thuet, janë ekstreme? Si ka mundësi që vazhdojnë të ketë të rinj të infektuar? Atëherë, Juli, unë duhet të ndaj gjithmonë situatat e Lombardis dhe nga krajinat e tjera. Pse është e rëndësishme kjo ndarje? Se Lombardia ka gati 50%, 25% të infektuarve, të gjithë infektuarve të Italisë, dhe në shkallën e vdekshmërisë ka shkallën më të lartë në gjithë Italinë, se ka qenë dhe epicendra infekcionit. Pse duhet të ndaj këtë? Lombardia, dhe duke patur këto shkallë të lartë të infekcionit, të shkallë të lartë të vdekshmërisë, ka një qëndrueshmëri, do ka një distancim konstant nga kurba eksponenciale që kishte në fillim. Kjo është shumë e rëndësishme, kjo distancim konstant. Ne si e matim këtë distancim nga kjo kurbë, kjo rritje konstante që ishte në fillim në Lombardi. Është një indeks, i themi ne, indeks i infekcionit. Indeks i infekcionit, indeks i ngjitjes së sëmundjes, që në fillim në gjithë Italinë kishte një person infektonte në 2.5 persona, kështu ishte në fillim infekcion, ki indeksi me masat e mara është bërë që një person infekton një person tjetër. Kjo është shumë e rëndësishme. Me masat e mara mundohemi që ki indeks të ullet poshtë zerës. Duke ullet poshtë zerës, atëherë do shikojmë një ullje komplet të kësaj kurvës, që tani nuk kemi ullje, kemi një distancim nga rritja eksponenciale dhe kemi një stabilizim të kurvës. Ki pasi që numrat duken akoma shumë të lartë, se edhe të infektuarit në Itali është një numër shumë i lartë. Unë, kur folëm para njave, të thoshe, ishin numrat e vërtet janë disa analize që thonë nga 5-10 herë më të larta, se sa numrat e vërtet që janë identifikuar në Itali. Për shumull, në Lombardi, 20% e tamponeve të pacientve, dojnë është një shifër shumë e lartë, 20% e tamponeve që bëjnë dalin pozitiv. Kjo është një shifër shumë e lartë në krasime me satarin italiani që është 20%. Që do thotë në rrasë se do kryeshin tamponet apo testet në mënyrë më masive, numri do ishte akoma më i lartë, disa fish më i lartë? Shumë e sakt, Juli, kjo është shumë e rëndësishme, pse? Ditët e fundit, kemi gatër 4, duhet të konfirmoj atë që thënë në fillim pse janë rritur rastet, vazhdojnë të rriten rastet e infektuara, edhe pse, po duhet të them që kemi një stabilizim, nuk kemi ma të rritje eksponenciale, dhe të them pse kjo është shumë e rëndësishme. Por, ato numra janë të rritura, se janë rritur këto 4-5 dit, janë rritur jashtë zakoni shumë dhe tamponet. Shumë në Lombardi janë dy fishuar tamponet. Në Lombardi që bëheshin gati 4.000, 5.000 tampone në dit, kemi arritur në 8.000 tampone në dit. 8.000 tampone në dit. Që do të thot, infektimi ka qenë aty, por thjesht nuk ishte i konfirmuar. Këtë duhet kuptojmë, apo jo me këta? Absolutisht duhet kuptuar kjo. Ndërkohë, në shifrat e fundit, a ka zjerim drejt jugut, doktor Gjoni? Ka një zjerim drejt jugut. Kam lexuar pa fund në përmediat italiane njërës që shkruanin, së dhe mos në komente, që njërës nga veriu kanë shkuar sërish drejt jugut, nuk duhet lejohen, pra vazhdon kjo debati i veriu që shkon drejt jugut. Jo, kjo nuk më rezulton, Juri, nuk më rezulton kjo që ka akoma persona, që kur u morën masat e fundi, do edhe që nuk lejohet as të dilin persona për të bërë vrap, ose të dilin për një shëtitje, për shdoje, që kur u morën këto masat e fundit, nuk ka patur më lëvizje, nuk më rezulton më që të ketë patur lëvizje nga veriu në jug, pse se
rreziku është jashtëzakonisht i madh, si me denuncim, si me gjob, si me të gjitha, do nuk ka patur më lëvizje. Gjithë problemet që ka Jugu janë ato lëvizjet e para, që patën atë migrimin e parë që ishin mbi 80-90.000 persona që migruan në Jug, thon, por rritja e Jugut nuk ka rritjen që pati Lombardia. Do në rritja e Jugut ka një rritje më të ngadalshme. Do numra tani në Jug janë më të lartë se të Veriut, se sa është Lombardia, po nuk ka të rritjen grafiku, do kurba nuk ka të rritjen që pati Lombardia. Pikërisht sepse u morën masat që u morën masat do në Jugu, arriti ti këto masa arriti ti verifikon të më mirë se sa Lombardia, kurse Lombardia u krijoa epicendra në ato zonat që dini dhe ju, edhe u morën masat, po ndërko kishte marë, dhe në gjithë numrat ishin shumë të larta, që kur nisim që në fillim. Por duhet të dhe në të tamponet, që të përfundoj, mua vetin tamponet, duke, ne kemi rritur tamponet 8.000-9.000, po kipa jasë që ti 8.000-9.000 tamponet për një krajin si Lombardia, që janë të... Janë asgjë, bravo, pse? Po, nuk kemi më mundësi, për shumë, në Lombardi, se nuk, për të thënë, sa e jashtëzakonshme është situata, dhe nuk ka aq laboratore në Lombardi, sa të bëjnë këtë lloj testimi. Prandaj që po mundohen në të gjitha mënyrat të gjejnë testime të tjera, që të jenë më të shpejta, që mund të bëhen nga mjekët e familjes, që mund të bëhen nga çfarëdo lloj personi, që mund të bëhen në farmaci, dhe ky lloj testimi, që është testimi më i sakt, i konfirmuar dhe organizata botërore e shëndetësisë, është testim që ka nevojë për laborator, ka nevojë, dhe edhe pse këtu janë dy fishua laboratorët, prap nuk arrihet më të kalohet kjo lloj mase testimi. Doktor Gjoni, kanë ndryshuar mosha e vdekshmërisë në Itali, sepse ndoshta janë raste më të rralla në fakt, po ato bëjnë lajm dhe ato shfaqen gjithmonë në publikime. Ndrimet e jetëve ose viktimat të një moshe relativisht të re ose edhe fare të re. Jo, nuk ka ndryshuar, absolutisht. Unë janë analizat e fundit e të dhënave, janë të datës 30 mars nga Instituti Shëndetësor, thonë që nuk ka ndryshuar absolutisht. Dhe në mosha mesatare në Itali mbetet 79 vjeç. Dhe ne se s'mund të flasim në këto numra kaq të mëdhenj të infektuarit. Në vijën e përgjithshme, normal që në vijën e përgjithshme. Jo, duhet të them që nuk flasim tot me numra të thjesht, duhet të flasim me shkalla, me përqindje, dhe në të që i themi ne letaliteti që të thoshe unë, shkalla e vdekshmëris. Dhe shkalla e vdekshmëris, posh mosës 50 vjeç, mbetet, dhe në posh mosës mbetet më pak se 1%. Posh mosës 50 vjeç, mbetet më pak se 1%. Dhe në janë... Doktor Gjoni, edhe një pyetje të fundit. Me qënë se javën e kaluar folëm për medikamentet e reja që po fillonin të mereshin në Itali, terapit e reja që do të përdoreshin, pas një javë, qëfar mund të themi? Qëfar rezultate i kanë dhënë? Ator, po vazhdojnë të përdoren këto terapi, janë futur dhe terapit e tjera, si që dënë përveç klorokinës, azitromicinës, që ka shumë kohë që po përdoren, janë të gjitha që po përdoren, si që e tha që jam në kaluar, në protokolle, nuk po përdoren dhe nuk mund të vej personi të marrë vetë klorokine, janë të gjitha në protokolle studimi që po provohen. Klorokina janë gjithë ilaqet, po vazhdojnë ilaqet e AIDS-it, si që janë me emra lopinavir, ritonavir, disa qëndra po përdorin ilaqin e ebolës, po ca zona në jug vazhdojnë, po studiojnë në ilaqin që i themi to që lidzumab që përdore për atritë reumatoide, janë të gjitha që premtojnë, por nuk kemi arritur akoma evidenca, gjitha studimet që kemi tani, se po vazhdojt ju e shikoni që kemi gjithmo publikime të reja, janë gjitha publikime që kje parës i gjulli në mjekësi, nuk kanë arritur evidencat e publikimeve, kanë nivele evidencat. Asina dojnë që të ketë një nivel të partë evidencës, kjo sjellë në një nivel të partë rekomandimit, kjo ka nevoj për studimet të shumëta, për shumë studimet dhe asnjë nga këto ilaqe dhe asnjë nga publikimet që janë bërë nuk kanë nivel të partë evidencës dhe nivel të partë rekomandimit. Prandaj, duke marrë këto masat, duke reduktuar atë rritjen eksponenciale, ju e petë kohë si spitaleve, si që jemi ne për shumë për kurimin e atyre pacientëve kritik dhe gjithë studimeve të bëhen që të arrinë në studime me baza më të forta. Dhe ndërkohë kuptohet vaksina është ajo që pastaj do të japë ndihmën më përfundimtare kurimit të virusit. Po, për shembull në spitale me këto masat që morën, për shembull ne shikojmë drejt për drejt që ka akoma shumë pacientë, po kemi një rënje, nuk kemi më atë problem për shembull tek
po them personalisht e spitalit jonë nuk transferojmë pacientë për spitalet e tjera. Ka filluar prak frymarrje, po thoni? Ka filluar prak frymarrje, pra dhe ne kemi 165 të shtruar, ja sot kishim 165 të shtruar nga COVID dhe mbi 40 janë në reanimacion. Mm-hmm. Por, për shumull, më përpara na vinin 10-15 pacientë në ditë dhe nuk i përballonin dot. Kurse tani, mesatarisht na vinë 4-5 pacientë në ditë. Duke... Këtu shihet normalisht edhe situata më qartë, sepse mund të ketë rritje të prekurve, por me simptoma më të leta, apo jo? Po, sepse është çështja pasaj edhe rëndesës. Po, mm-hmm. Në spitale po flasë për atë 10% të pacientëve kritik, kurse duke marë masat e teritorit, është ai përqindja e tjetër e asimptomatikve që duke i blokuar arin të mos rritësh pjesën e pacientëve kritik. Për shumë, me masat e fundit, mund të thash për shumë, në çdo supermarket që tani i vetë, në çdo supermarket, në gjithë qendrat supermarketit më të mëdhenj, të gjithë pacientëve u kërkohet si banimi, se s'lejohet të vjen në një supermarket që s'është i banimit të tyre, dhe të gjithëve u matet temperatura. Dhe në qoftë se një pacient ka temperaturën mbi 37.5, nuk lejohet as të hyrë fare në supermarket. Mm-hmm. Përkundrazi, sinjalizohet edhe për shembull kalon në tampon. E njëjta gjë na ndodhe ne çdo ditë vemi në reparto ose në spital ose infermier, të gjithëve na merre temperatura. Në qoftë se kalojmë 37.5, nuk na lejohet të futemi në spital. Kalojmë direkt në tampon edhe kalojmë në shtëpi në pritje të tamponit. Kjo se janë që të ulet të vazhdoi jo më distancimi nga eksponencialet, po të vazhdoi kurba të ulet komplet. Prandaj po rriten masat. Të shpresojmë sa më shpejt, se kemi filluar e ndjekim ato orën 18 të Italisë për të parë se cilat janë shifrat dhe se si është situata. Po, vetëm që shifrat duhet interpretuar jo ditore, ke parasysh dhe në... Po, duhet marrë gjithmonë total. Nëse se kjo pastaj takon ekspertëve, ne tronditemi sidomos nga numri i vdekjeve, kur flitet për 800, për 900, për 700. Është e pa imagjinueshme për Shqipërinë, për një vend si Shqipëria, ku kemi 15 viktima dhe na dridhet zemra. Se themi çfarë do ndodhi edhe ku do shkojmë normalisht. E vërtet, shifrat janë shumë jashtëzakonisht larë, po duhet të thoshë për këto masat që për shembull në Itali thuhet që ndoshta duhet të merreshin më shpejt, po imagjino vende janë akoma rritje akoma më të frikshme se Italia, se këto masat u morën akoma më vonë, edhe duke patur shembull Italinë, siç është Spanja që po. Që edhe pse është gati 10 ditë me vonesë nga Italia, ka arritur gati gjitha numrin e infeksioneve të Italisë, që është 10 ditë pas nesh, Spanja, Amerika, Franca, dhe kanë një rritje akoma eksponenciale, në qofë se ju shikoni rritjen që kemi tek zakonisht Universiteti John Hopkins i jep gjithë rezultatet në kohë direkt, shikoni që disa shtete kanë akoma rritje eksponenciale, edhe pse kishin shëmbullin e Italisë. Prandaj them që masat janë shumë të rëndësishme për të evituar një si kolasim të sistemit shëndetësor, si për të ulur numrin e të infektuarve dhe si për të dhënë kohë, po thoshja, gjithë shkencëtarve që të kapi një ilaç për të lehtësuar, se deri tani për të shëruar është e pamund, po për të lehtësuar pacientët kritik ose pacientët, për shembull, klorokina tani për shembull nuk përdoret vetëm në pacientët që janë në reanimacion, po mundohet të jepet edhe pacientëve që kanë pulmonit. Po jepet klorokina dhe azitromicina. Dhe po funksionon deri në farmacë? Po, funksionon deri në farmacë dhe thonë që nuk kalojnë. Këta pacientë nuk arrin të kurohen për shembull ose në shtëpi ose në një shtrim në një repart jo intensiv. Pra nuk kalojnë deri tek ajo faza terapisë intensive apo intubimit. Nuk kalojnë deri te faza intensive. Pjesa më e rëndë. Po, doktor Gjoni. Po. Jo, po mbaroje nëse kishte diçka. Jo, vetëm doja të përsëritej që të gjitha këto janë nuk kanë evidenca, siç të thash në fillim, do të janë gjëra që po studiojnë në këto momente, janë disa të dhëna që po zbulojnë në këto momente, se për është virus që po studiohet nga të gjitha organizmat botërore në këto momente. Doktor Gjoni, faleminderit që ishit në të lidhje. Faleminderit, isha me doktor Elson Gjonin nga Milano në Itali, ndërkohë që do të kem pas pak në lidhje psikologën e njohur dhe Nada Toçe, për të parë pak se si e kemi situatën ne këtu në Shqipëri. Pjesa më e madhe njerëzve vazhdojnë të qëndrojnë natyrisht të mbyllur në banesat e tyre, nuk është e lehtë të përballohet një situatë të tillë që shoqërohet me shumë dyshime të tjera, pasaj me frikra natyrisht për atë çfarë po ndodh, e pazakont edhe për vendin ton gjithë kjo që po ndodh, ndërkohë që ka ide të ndryshme për mënyrën se si duhet aplikohen masat, se si duhet kujdesemi, se sa efikase janë ato. Megjithatë, shpresojmë që të kenë funksionuar vërtet dhe të fillojmë të shohim atë rënien e nivelit të prekjes nga ky virus. Ndërkohë do kem Denada Toçan,
E kam Denatën. Denata, më mbroma. Më mbroma. Faleminderit që je në ABC News. Në fakt po përpiqesha të bëja një përmbledhje të situatës në cilën gjendemi të gjithë në fakt, të mbyllur mes katër murash në pjesën më të madhe të njerëzve, ata pak që dalin për të bërë ato blerjet nëpër dyqane, fëmijë që gjithashtu detyrohen të rinë të mbyllur dhe persona me probleme të ndryshme shëndetësore që vazhdojnë gjithashtu të qëndrojnë të mbyllur. Si e sheh këtë situatë, karantinën përballë frikës dhe dëshirës për liri normalisht? Situata është e pazakontë për të gjithë ne, është një situatë, unë kam thënë dhe herë të tjera, që është një situatë që nuk është se i përket një kategori të caktuar njerëzish, apo një kategori të caktuar vendesh, është një situatë globale tashmë, dhe kjo ka të keqen e vetë, sepse në aspektin global ka sjellë dhe shqetësime më të forta se sa mbyllja në karantinë, mbyllja në shtëpi, si që është për mua një nga shqesimet kryesore që familjes shqiptare dhe të gjithë familjet ku do qofshin me të ardhura, me satara, apo të ardhura të ulta, është shqecimi ekonomik. Kështu që unë do thosha që stresi që po fillon tani është një tjetër stres i një natyre me nocione mbijetese, që them se do vështirësohesh akoma më tepër në qofse karantinimi do vazhdon të më gjatë. Kështu që jemi në këto nivele. Doja të të pyesja në fakt për dy grup mosha të veçanta. E para fëmijët, si mund të shpegohet fëmijëve sot se sa gjatë duhet të qëndrojnë brënda katër mureve? Si mund të mbash fëmijët largë nga telefoni apo tableti, që në pjesën më të madhe tyre janë gjithë duke lozur në telefon apo dhe tablet, dhe ne kemi folur shumë herë për dëmet që u vinë nga kjo. Po të kemi parasysh kushtet e pjesës madhe të qytetarëve, shqiptarë që mund të jenë edhe në apartamente fare të vegjël, që një fëmijë mund mos ketë edhe dhomën e tij ku të luaj, ose mund të jenë edhe shumë pjesëtar në familje. Çfarë duhet të bëjmë prindrit për fëmijët e tyre në këto momente? Ajo që është e rëndësishme të vazhdojnë të njëjtin ritëm informimi, është shumë e rëndësishme që ne ta lidhim informimin fillestar ku ne ishim të panjohur, pra të mund të shprehim informacionin dhe të vërtetën tek fëmijët, po para ngarkesa emocionale. Emocionet i mbajnë për vete. Por të vërtetën do duhet t'ja themi që ne jemi përballë një virusi, sikundër tek fëmijët e vegjël do duhet pa diskutim që të mund ta konkretizojmë, se nuk e marrin vesh diçka që është abstrakte. Po do duhet i themi që është si gripi, se nuk mund t'i japim dot të dhëna shkencore, do t'i shpjegojmë në mënyrë konkrete që është si gripi, po është një gripi, një grip një qik më i rënd dhe do duhet që të ruemi nga kjo gjë. Fëmijët nuk kanë risk të madh, po ama moshat e mëdhaja kanë rrezik dhe për të mbrojtur dhe të tjerë dhe moshat e mëdhaja do duhet që ndrojmë në shtëpi, sepse ne mund ta mbarsim, pra mund ta marrim ne dhe t'ja japim dikujt tjetër. Kjo është mënyra se si ne t'i themi dhe kjo pasaj do bëj që ju që jeni kaq të vegjël nesër të quheni shpëtimtarët, se ju jeni ata që po i mbroni moshat e mbaja dhe po mbroni ata që janë delikat. Pra, të veshin pak me atë idenë heroi që u pëlqen aq shumë normalisht. Sa atyri pëlqen shumë, kjo është e para, që fëmijët sot janë heroin që nuk dalin edhe po sakrifikojnë shumë, po sakrifikojnë misin, shkollën, po sakrifikojnë lojën për jashtë, po sakrifikojnë shumë gjëra. Dhe mbi të gjitha, shumë e rëndësishme që ne të mund të krijojmë tashmë një rregull me veten tonë, që nuk mund të shkëpusim dot fëmijët totalisht nga telefoni, nga iPad-i dhe nga kompjuteri. Por ne do duhet të organizohemi në atë mënyrë që iPad-i, telefoni, kompjuteri të mund të kenë disa lojra të kontrolluara, me orare të kontrolluara dhe mbi gjitha lojra që mund të jenë edhe me zbavitje didaktike. Ka shumë lojra që ekzistojnë që kanë nocione didaktike për shkollën e tyre, për mësimet e tyre dhe janë dhe shumë argëtuese. Dhe ajo që do thosha unë Juli është shumë e rëndësishme të mund t'i përmbahen një rutine. Nëse oraret e thjetjes, oraret e zgjimit, oraret e ngrënjes kanë qenë në një rregull të caktuar kur karantinimi nuk ishte filluar, mund të shtyhen disi, po jo të prishet rregullësia, që do thonë nëse çoheshe në 7 të çohen në 8, nëse çoheshin në 8 të çohen në 9, dhe nëse flinin në 8 të flejnë në 9, po jo që të prishet rregullësia dhe jo të ketë orare ekstreme, pra nga ora 8 ta çosh në 12 fëmijë apo 11. Kam përshtypjen se kjo po ndodh edhe të rriturve tani që e kanë kompletë çorientuar pjesën e orareve. Kjo do t'i dëmtonte edhe të rriturit, edhe të vegjlit. Do duhet që t'i përmbahen një rutine ku të qohen në mëngjes me orar, të mund të bëjnë aktivitete, më mirë të organizojnë një agendë ditore,
se sa të mund ta lënë në spontanitet total, sepse kjo do shkatronte dhe emocionalisht, përveç se strukturën fizike të ambientit, strukturën e dinamikës familjare, dinamikës me fëmijën, po dhe vetë emocionalisht kjo do ishte papërballueshme, sepse do dalin dhe gjërat e tjera spontane, do ngarkonin më shumë stresin, dhe pastaj do krijonin frustrime me njëri tjetrin, sepse frustrimet në familje janë shumë delikate në këtë periudhë karantinimi, dhe ky spontanitet nuk do ta favorizonte. Ndërkohë, Denara, një tjetër pjesë e shoqërisë shqiptare, që duket se është edhe më e vështira në këto moment, janë personat cilët vuajnë nga çrregullimet të shëndetit mendor, ose që kanë çrregullime të lloveve të ndryshme, apo janë pjesë e një spektri, siç është spektri autik, apo edhe të tjerë, të cilët në atë rutinën e vetë ndoshta e kanë patur ndryshe, atë nevojën për të dalë, për të ecur për ajër, për të shkarkuar energji, për të vrapuar, pse jo, sidomos tek pjesa e fëmijëve. Sa vështirësohet pjesa e këtyre prindërve që kanë të bëjnë me këtë pjesë të shoqërisë shqiptare, dhe si mund të ndihmohen në aspektin mjekësor? Në ka një grup njerëzish që ky karantinim dhe kjo situatë nuk e ka ndihmuar as pak, janë njerëzit me problemet shëndetit mendor dhe fëmijët me aftësi kufizuar, kryesisht çrregullimi i spektrit autizmi. Dhe mua më vjen keq ta them që ne jemi në prag të 2 prillit dhe të muajit prill, ne jemi në muajin prill, që është dhe muaji i ndërgjegjësimit të autizmit, dhe 2 prilli është dita botërore e ndërgjegjësimit për çrregullimin e spektrit të autizmit. Dhe të vjen keq të mendosh që vetëmi planet e kësaj kohe, ose le themi ne jemi në kohën ku autizmi ka marrë një tjetër dimension, trajtimi është shumë herë më i lartë dhe më i përmirësuar se sa dy dekada përpara, është intensiv në moshat e hershme, planet vit pas viti janë gjithnjë më të mira dhe në rritje, cilësia është rritur shumë, dhe ne sot kemi fatkesish atë që këto fëmijë me këtë çrregullim dhe me këto vështirësi dhe këto edhe të rritur që kanë probleme të shëndetit mendor, ne sot i kemi në shtëpi. Dhe kjo e ka vështirësuar tej mase, edhe pse mundësia nëpërmjet korrespondencave online me prindit, duke dhënë konsulenca se si mund t'i asistojnë në shtëpi, ka qenë prezente. Sërish konfirmoj që shumë e vështirë të bëhet një trajtim nëpërmjet rrugëve online ose nëpërmjet rrjeteve, pasi është e vështirë të mund të krijosh ambientin apo dinamikën e terapisë, ku terapia të duhet të jetë një me një dhe duhet të jetë shumë afër, pra komunikimi fëmijë me terapisë apo me profesionist duhet të jetë shumë pranë që të mund të realizohet pikërisht asimilimi i informacioneve në raport me vështirësitë që ka. Kështu që jemi në një deficit shumë të madh Juli, dhe ne shpresojmë dita ditës që kjo gjë të përfundojë sa më shpejt, në mos do gjejmë strategji që të mund të mundsojnë si kushtet sanitare. Në fakt duhet ishin gjendur, sepse të paktën edhe për disa javë, në mos në izolim të plot, masat shtrënguese do jenë, po kjo varet nga situata gjithmonë. Do jenë, por do duhet që të në marrëveshje pa diskutim me prindrit dhe në marrëveshje me mundësimin e disa kushteve strikte dhe në raport me terapinë që mund zhvillohet, ne do krijojmë mundësinë që ta bëjmë të gjë sa më shpejt jetë e mundur, sepse nuk e kanë luksin këta fëmijë që të mund qëndrojnë në shtëpi për një kohë të gjatë. Denara, do të falenderoj shumë. Faleminderit për këtë intervistë të shkurtër këtu në ABC News. Ndërkohë që pas pak do të kem një nga ekspertët e ekonomisë dhe financave, zotin Dritan Shano, për të prekur një tjetër problem shumë të madh të këtyre ditëve. Madje një pjesë e madhe e shqetësimit, e frikës është kaluar tashmë nga sëmundja tek situata ekonomike. Por një pjesë të madhe të njerëzve që janë pa punë në këto momente, për shkak se bizneset ose institucionet ku ata punonin, jo institucionet shtetërore, po flasim për ato, për kompanitë private mund ta kenë mbyllur aktivitetin ose mund ta kenë kufizuar atë, pavarësisht premtimeve të shumta, ka gjithmonë pasiguri, ka një pjesë të atyre që kanë punuar në zezë, nuk kanë patur siguracione, nuk kanë punë të deklaruar, që kanë gjithashtu një pikë pyetje të madhe se çfarë do bëhet me ta. Zoti Shano, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që jeni në ABC News. Në fakt edhe psikologja pak më parë si shqetësim shumë të madh të ankthit të këtyre ditëve nuk ngriti më sëmundjen sesa faktin e pasigurisë ekonomike në vend.
Në gjykimin tuaj me masat që janë marrë deri më tani, mund të shpresohet një minimizim i kësaj pasigurie dhe jo vetëm masaj mentale flasim në këtë rast, por e pasigurisë të xhepave? Për mua, që në fillim ka qenë një problem i pasigurisë ekonomike, sesa një problem i pandemisë, ky është qëndrimi im personal. Unë besoj që trupi njeriu është shumë herë më i fuqishëm sesa çdo sistem shëndetësor edhe qeveritar. Thënë këtë, unë mendoj që masat e marra nga qeveria deri tani për të ndihmuar biznesin janë mjaft të pamjaftueshme. Duket sikur strategjia e qeverisë është një strategji e pritjes. Në kuptimin që njerëzit të harxojnë ato para që kanë nëpër xhepa, të shohim, pra qeveria po vonon, mendoj unë, në mënyrë strategjike që të vërin në lëvizje gjithë mekanizmat që kanë në dispozicion, si që është buxheti i shtetit, marrja borxh apo edhe përdorimi i rezervës valutore. Ky është vlerësimi im përse i përket asaj që po kalon nga qeveria në ekonomi deri tani. Unë kam hezitimet e mia, pres që përfituesit direkt të jenë në gjendjet tonë që kanë përfituar diçka, sikundër mendoj që është dhe koha që qeveria të dalë të raportojë që sa para kanë shkuar në favor të njerëzve me ndihmë ekonomike, sa para kanë shkuar në ndihmë të bizneset vogël, sa para kanë shkuar në ndihmë të papunëve kronik, sa para kanë shkuar në ndihmë të atyre që kanë humbur punën për shkak të vullnetit të qeverisë për të bllokuar. A ka premtuar koha për gjitha këto, për gjithë të lloj planifikimi, Shano? Tani, unë mendoj që ky nuk është në një ushtrim shumë i vështirë. Në këtë mes, unë nuk mendoj që qeveria mund të flej, pra në qëse unë dhe ti mund të flem, qeveria nuk mund të flej, pra mendoj që qeveria ka pasur të paktën një muaj të bollshëm për të bërë të gjitha këto esape dhe për të marrë të gjitha këto masa. Po të vini re, ka pas një dialog në distancë midis ekonomistëve, nuk kam qef që të quaj ekspert ekonomia, si që përdojë të ndonë në media, midis opozitës në drejtim të qeverisë. Dhe po ta keni vërre, natyrisht që keni vërre, sepse jeni njërë serios, ka padur një adoptim të masave të propozuara, sidomos nga opozita, nga ana e qeverisë, me pikatore, hap pas hapi, ditë mbas dite, javë mbas jave. E fundit që dëgjova ishte që qeveria më në fund vendosi të anullonte tenderat që kishte parashikuar. Por ndërkohë, nga janari deri në mars, janë harxhuar para pa fund për tendera të krejt të parancishëm, si që mund të shtrimi me plaka i ndonjë sheshi, apo si që ishte bërgati tenderi për bler qeleshe i një ministrie që ne vekenë. Sepse pikërisht në këto momente, Zoti Rama, kryeministri i vendit, ka publikuar disa shifra që lidhen me ndihmën e familjeve në nevojë. Kemi ndihmuar deri tani sot me ushqime dhe barna mjekësore 7087 familje në Berat, Tiranë, Elbasan, Kukës, Dibër, Korçë dhe rendit edhe shifrat për secilin qark. Dy qarqet që kanë përfituar më shumë duke në Dibra, Korça dhe Lejxha, tre qarqet që kanë mbi një mido, me thënë. Me gjitha të ndërpreva dhe të thash këto të zona që publikon Zoti Rama për të të pyetur, se në fakt, a mund të funksionoj një situat vetëm me ndihma ushqimore, po qofte dhe barna që i qohen çdo familje në nevoj, dhe sa, do më thonë, deri kur, deri sa mund të funksionoj vetëm kështu? Juli, atërë, që mos në trojmë modet e dardat, ndima që i jepet njerëzve në ndim ekonomike dhe njerëzve në nevoj, nuk ka lidhje me ndimën që duhet që shteti të derdhi në ekonomi, tani, në këte moment. Mas jarosh pa këtë? Sepse ka disa teori edhe për këtë, për mënyrën se si duhet ndihmuar njerëzit në nevoj. Sot, neve kemi disa shifra që paska dhënë kryeministri, të gjitha këto shifra duhet jenë të verifikueshme nga palë të treta të interesuara si pas gërmës ligjit.
nuk mjafton të mësuash disa shifra, duhet të jenë të verifikueshme. Thënë këtë, të ndihmosh njerëzit në nevojë është një gjë, të ndihmosh ekonominë të vazhdoj të punoj, të vazhdoj të respektoj kontratat, të vazhdoj të prodhoj, dhe për këtë arsye, domethënë të ruaj punësimin, të ruaj të ardhurat për gjithë të tjerët, sepse ka një problem juridik, domethënë, në një situatë normale ne kemi njerëz në nevojë, në ndihmë ekonomike. Sot me shpejtësi po krijohet që e gjithë gjithë të punësuarit po kthehen në njerëz në nevojë. Dhe që kjo mos të ndodhi, dhe që kjo të ngadalësohet, apo që kjo të rikuperohet sa më shpejt, shteti duhet të japë ndihmë ekonomisë. Nuk e ka marrë seriozisht biznesin shteti akoma. Ka është ajo fraza cinike që nuk u bë deti kos. Në fakt, deti, për cilit e referohet kryeministri, është një det i cili mbushet me ujë vetëm nga biznesi. Në këtë moment, biznesi ka ndaluar çdo punë. Dhe kjo është bërë me vendim qeverie, për shkak të qeverisë, sepse qeveria mendon se vetëm duke ndërprer aktivitetin ekonomik, nuk do i mbushen spitalet me njerëz të cilëve nuk i shërben dot. Kjo është ajo që ka ndodhur. Dhe në këtë moment qeveria përmes instrumentave që ka, buxhet, borxh dhe rezervë valutore, duhet se zbën të japë mundësi njerëzve që rrinë në shtëpi të kenë një të ardhur, dhe të kanë ata mendime ekonomike, dhe biznesit mos i shkaktohen kosto më shumë se sa i takon. Sugjerimi për të marrë kredi që të mbulojnë rrogat e punëtorëve është shumë cinik, sepse këto biznese kanë mbajtur qeverinë në këmbë gjithë të kohë. Në këtë moment i takon qeverisë të kruaj mirë e mirë gjithë parashikimet buxhetore, edhe të përdori mekanizmat të tjerë që në fund fare, borgjin publik që mund të kryohet, prap bizneset dhe qytetarë do të paguaj, nuk do të paguaj qeverisë. Shano, mes qëllimit të mirë të semit të qeverisë, për mënyrën që ajo ka gjetur se si ta përballoj këtë situatë dhe abuzimit që shumë pronar biznesesh mund të bëjnë në këtë moment, cila mund të jetë zgjidhja? Unë nuk mendoj që bizneset kanë nevojë apo kanë qëllim të abuzojnë në këtë moment. Nuk jam dakord me frazat marksisto-leniniste që kanë filluar të shfaqen. Të tipit? Duke ju referuar luksit, duke të reguar punëtorve se si të zien me biznesmenet, e merat, nuk jam të akord fare me të gjëra. Në këte moment, për shkak të një vullnetit qeveris, justifikuar apo jo, është një diskutim tjetër, bizneset kanë ndërprerë punën. Qeveria duhet marri kostot që i takon për të marrë për shkak të vendimit që ka marrë. Është kaq e thjeshtë. Ka të drejtë një qeveri të urdhëroj biznesin privat të bëj pagesa të punonjësve në momentin që ata janë në shtëpi? Ka të drejtë ta bëj? Unë nuk mendoj që ekziston. Në qoftë se kjo ndodh, atëherë nuk jemi më në demokraci, nuk jemi më në ekonomi tregu. Po shteti shqiptar, Shano, është i aftë, sepse gjithçka përballet, ne themi shteti, ne themi qeveria, po në fakt buxheti i shtetit, paratë publike janë, paratë shqiptarëve janë, apo jo? Janë paratë. Çështja është kjo arka jonë, a e përballon dot gjithë të situatë? Në qoftë se nuk e përballon, atëherë duhet ndryshuar strategji. Duhet hequr bllokimi i ekonomisë. Por unë mendoj që për një periudhë një mujore, dy mujore, kjo mund fare for light përballohet, janë mjetet, janë mundësit, dhe nuk ka asnjë arsye pse kjo mos të ndodhi. Julim, më kupto drejt, sot flasim për ato 5-6 aktivitete të ekonomisë shqiptare që janë realisht të ndërprera, turizmi, fasoneria, të gjithë prodhuesit, ata që kemi shumë pak, se po të qesë do kishim shumë dhe qeveria do këndon të ndryshe. Por, të gjithë këta e kanë ndërprerë biznesin dhe po shohin të gjitha të ardhurat të tyre që po zvogëlohen e po zvogëlohen. Fasonit dhe turizmi praktikisht këtë vit e kanë të humbur, sepse vëndet që këshim parashikuar agjensit turistiki që sjedhin turist në Shqipëri janë të gjitha kontratat mbyllura, paratë ndërkohë janë paguar dhe është tepër e vështirë që të rikuperohen. Pra, po flasim për
për një biznes të vënë në vështirësi në shumë forma dhe mënyra, qoftë nga faktori i brendshëm, qoftë nga faktori i jashtëm. Është faktori i jashtëm normalisht. Megjithatë për të mbetur pak tek ajo çfarë mund të bëjmë ne, sepse dihet se cilat janë efektet pastaj edhe për atë çfarë mund të jetojmë, çfarë mund të përjetojnë pas kësaj pandemie edhe vendet e tjera europiane. Sa kanë përshtyr kostot ekonomike do të jenë të rënda për gjithë, jo vetëm për ne. Çështja është ne në këtë të voglën ton duhet dim ta menaxhojmë mirë dhe zgjidhim ca halle njerëzish, të cilët, jo më larg se sa sot, ja kanë bërë qartë kryeministrit që kanë punuar në të zezë deri dje, nuk kanë sigurime dhe nuk mund as shkojnë të regjistrohen dhe të kërkojnë një lloj asistence apo një lloj ndihme. Dhe përgjigja e kryeministrit Rama ishte, meqense masohet në mendje, më bëni denoncimin, cili është biznesi ku keni punuar dhe nuk keni siguruar, pra ku keni punuar në të zezë dhe ne të ndryrim dhe të penalizojmë ata. Ta bëra pa pikpyetje këtë ta parashtrim. S'ka problem fare. Sa e ke ndjekur? E gjithë kjo diatrib e ndërtuar kërkon që ne të kemi një sistem gjyqësor që të hyjë midis vullnetit të kryeministit Rama edhe situatës me njerëzit. Nuk e kemi as atë në këtë moment. Por atëherë gjithë këtë diskutim duhet rrëzohet në sekond. Të gjithë ta njerëz janë. Po halli këtyre njerëzve nuk rrëzohet. Juli, më lërë të shpjegoj, këta janë njerës, kam punuar asa jo në të zezë, kjo nuk ka pikën e rëndësis, këta janë njerës e të cilët duhet shkoj një qek që i mundëson këtyre të vazhdojnë jetën. Pik, këtë të tyre ka qeveria dhe nuk e ka askush tjetër. Të shkoj kryeministe të dënoj këtë biznes të doj, nuk arrin do të siguroj biznesi i dënuar një vazhdimësi të parash të likuiditetit që këta njerëz kanë nevojë për të vazhduar jetën. Kjo është detyra e qeverisë dhe pikë. Për këtë arsye ekzistojnë qeveritë. Nuk e kemi qeveritë për të bërë show. Ky është një moment shumë i vështirë. Natyrisht qeveritë kur bëjnë buxhetin kanë parasysh se ku do i çojnë parat, kush do i fitojë, kush do i marrë ato tendra të tjerë më radh. Kjo pandemia thash e justifikuar se jo do e mos ka prish do i prishi këto plane. Kështu si po shkon puna, unë mendoj që edhe rrogat e administratës do shkurtohen, nuk e di se sa përqind, 20, 30, nuk e di, por ama, ky është një moment shumë i vështirë për shqiptarët, kam punuar në të zezë, apo jo? Shanon, falenderoj. Kënaqësi për mua. Faleminderit për këtë intervistë shkurtër këtu në Byro Politika. Ishte Dritan Shano, ekonomist i njohur në këtë bisedë, në fakt situata ekonomike në vend, mbetet më problematikja përveç asaj të shëndetit në këto momente që ndodhemi për një mas të madhe të qytetarëve shqiptarë, të cilët janë detyruar të qëndrojnë brenda shtëpive, për shumë biznese të cilat nuk funksionojnë siç duhet, funksionojnë me orar të reduktuar, për disa të tjera që janë detyruar të mbyllen krejtësisht, për fermerët që her pas herë na shprehin shqetësimin edhe këtu në studio që nuk kanë se si të transportojnë me kapacitet plot produktet e tyre. Ndërkohë që nga ky moment unë duar që ne ta ndrojmë krejtësisht të situatë, sepse do të kem në lidhje të drejtë për drejtë pas pak sopranon e njohur Imba Mula. Unë besoj se ju të gjithë keni ndjekur këngën për ty atë, këngën e njohur të Avni Mulës. Zonja Mula, e kam Imba Mulën? Zonja Mula, po? Për shëndetje, mirë mbrëma. Për shëndetje, Juli. Pas gjithë bisedave me mjek, me epidemiolog, me ekonomist, me psikolog, ku folëm për halle të mëdha, prezenca juaj këtë mbrëmje besoj se do t'na e zbusi pak të situatë që po kalojmë. Edhe me zërat e mrekullueshëm që na dhuruat në atë kolazhin që ne kemi përcjell që prej ditës djeshme këtu në ABC News dhe pas bisedës bashkë do t'a përcjellim sërish sepse ishte shumë frymëzuesh, se shumë njerëz shkruanin na u mbushën syt me lot. Në fakt do doja dia së pari çfarë ndjet ju kur e realizuat gjithë këtë bashkë me kolegët natyrisht. Po sigurisht që doja të thoja diçka shumë të rëndësishme që në këtë periudhë të kësaj ngjarje të jashtëzakonshme që po i ndodh gjithë globit, ajo që vëre është në plan internacional mobilizimi i gjithë artistëve. Artistëve u mungon skena, sigurisht, janë mbyllur gjithë teatrot, gjithë festivalet, madje sot lexova që dhe një nga festivalet më të mëdha që ekziston në Gjermani, festivali Wagneri, dhe ai që
pavarësisht që është planifikuar për muajin korik, gusht është mbyllur, është anulluar. Pra, po bien një nga një gjithë aktivitetet. Por ajo që u shikoi është një mobilizim i gjithë artistëve kudo në botë për të krijuar. Por mos patur mundësinë të qenë në skenë, por të qenë pranë spektatorëve. Dhe kjo më ka prekur shumë, pasi shikoi që artistët janë ato që janë kaq sensibël gjatë situate dhe në vend që të shpjehen dhe të qajnë të kontratat, po kontratat, po mundin mënyrë të jetu për të jeton të kena dhe të por ato ka të shirë të jetë të aspektatorit të parë dëshirë që të zjatë të qka dhe po të shikojnë, po të shletojnë gjithë paqe dhe të parë të vratë të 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 dhe të vera të bukra, të ato po krimojnë së kam kërështë në shtë të mund, në shtë të orë. Dhe më ka të peku, jesë të mërështë, ju me të lëto, do poja këto manifestimet e më pakë të bashkimi të orë, të të në botë, por da të të tjeshtë, të cilët kanë dalë në balkon edhe kanë krijuar një loj, themi, festivali personal, duke dalë kam një shoqën time në Francë që çdo në orën 19 merr publikun e gjithë do thoja ambientit ku ajo jeton dhe jep një koncert për 15 minutash. Po kjo është kudo me një koleg tjetër në Marseille, në Itali po ndodhe e njëjta gjë. Sot pash një duet të jashtëzakonshëm të René Flemingut me një nga pianistët më të mëdhenj që ishin në dy shtete të ndryshme. Do thon janë vetëm do të thënë performanca personale të dalë nga shpirti, se janë të pa programuara, po që janë shumë të bukra. Zënja Mula, si ndihet një artiste si ju, kur këndon vërtet nga shpia, por kur çdo shpi shqiptare, është skena? Sigurisht. Qose do vi në këtë projekt, i cili u ideua nga Suzana Turku, jam unë në prejka, pasi ajo zgjodhi një këngë Shqipërio vëndihim që ka qenë një këngë interpretuar dhe krijuar nga baba im në festivalin e 17, mund të imaginoni sa e hershme është kjo këngë, dhe zana e zgjodhi këtë këngë dhe më tha, do të bëjmë, ta dua që tjetë një himnë për Shqiptarët, tjetë një himnë për gjitha ata që po sakrifikojnë, për ato që po ndimojnë, për ato që nuk po flenë, sigurisht janë mjekët, janë gjithë ndihmësit e shëndetësisë, janë të gjithë ato që bëjnë të mundur, janë shteti, sigurisht, është policia, janë gjithë ato furnizues të ushqimeve, njerëz të padukshëm që ne nuk i shikojmë se ne jemi mbyllur secili në guackën familjare. Sakrifica atyre është shumë e madhe. Është sakrificë për njerëzimin, sakrificë për humanitetin, sakrificë për botën, sakrificë për jetën. Kështu që kjo ide zanës për të bërë një këngë him për shqiptarët, ajo mund t'i gloj ku do në botë. Kjo këngë basi u publikua për erë të parë nga ju me një prezentim të shkëllqyër të Endri Gjavot. Unë ka marë kaq shumë mesaje, po më ka marë kaq shumë mesaje nga artist edhe nga gjithë fansat e mi që janë ku do në botë, nuk e din për që a bërë fjallë, por kënga shumë rënqeste, pa e ditur që ajo këngë i këndohet Shqipërisë. Është një nga ato këngë që janë atë kolanën e artë të muzikës shqiptare, nga ato këngët që ne zakonisht i quajmë thjesht dhe shqipt pavdekshme, që është në mbushin zemrën sa eri i dëgjojmë, Shqipërio vendim. Zënja Mula, dhe një pyetje personale, në këto momente, ju vetë, si po e kaloni gjithë të situatë? Unë po e kaloj me qetësi, do thonja, duke pasur në vetë vete atë prekupimin që ka çdo njeri sot në botë, është një gjë që po në ndodhë, një gjë që kur nuk e kishim imaginuar, asë në filmat më fantastiko shkencor, nuk e kishim menduar që kjo do kishte një këto përmasa globale, dhe të na krijonte një lloj pasigurie për të ardhmen e fëmijëve tanë, se ne nuk e dim se çfarë mund të ndodhë, por them duke qenë se jam njëri shumë optimiste dhe jam pozitive, mundohem që të gjej edhe anën pozitive të kësaj ngjarje, edhe ajo që është më e bukra është jemi pranë familjes, dhe të kemi kohën, po të vrapojnë, të kemi kohën edhe të telefonojmë, edhe të dim si janë
njerëzit tanë, të merremi me gjithçka që nuk e kemi bërë më përpara. Domethënë ky virusi na dha të kohën që e kishim humbur ose nuk dinim ta vlerësonim. Po zbulojmë një dimension tjetër të dashurisë njerëzore, që në përditshmërinë tonë ndoshta e kemi anashkaluar apo jo. Invaunula, ishte kënaqësi e jashtëzakonshme që të kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit për muzikën e mrekullueshme, me zërin tënd të mrekullueshëm dhe të gjithë kolegëve të tjerë artistë, mjeshtre Suzana Turku gjithashtu për iniciativën, të një këngë vërtet shumë emocionuese, të cilën unë ndryshe nga emisionet e tjera sot do doja ta mbyllja pikërisht me këtë këngë, që ta dëgjojmë edhe një herë të gjithë së bashku dhe të ndryshojmë pak gjithë atmosferën që po jetojmë. Faleminderit edhe me që mu dha mundësia, unë uroj të gjithëve, uroj që kjo të mbarojë sa më shpejt dhe të gjithë të nxjerrin konkluzione, secili personale po të dalin konkluzione nga ajo jetë që ne duhet t'i afrojmë brezit të ri, duhet t'i afrojmë vetvetes, edhe duhet t'jemi gjithmonë pozitiv dhe optimist dhe mos t'avrasim kohën, po t'gjejmë atë më të bukur. Shqipëri o vendi im quhet kjo këngë. Po, sepse në fillim unë ngatrova me për ty atë dhe, po Shqipëria atë dhe bashkë janë ato të dyja. Është e njëjta kuror gjithsesi. Faleminderit. Faleminderit shumë zonja Mura. Isha me sopranon e mirënjohur shqiptare, me famë botërore, Inva Mula, e në mbyllje të këtij emisioni për mbrëmjen e sotme, do t'ju ftoja të dëgjoni edhe njerëzrat e mrekullueshëm të këngëtarëve, të artistëve shqiptar. Mirupafshim bashkë. Shqipëri o vendim, moshën tri të kërën.